E nga besoj për këtot meriton edhe i falderim kërë ministri Shqipëris. Dhe të punosh i ruajtur me forzat e rënes, vetëm Ora News dhe ka këtë privilegjë. Edhe mos kujtoni se nuk ja u shpërblen kërë ministri Shqipëris punën që kini bëjë ju pëtash, që kur ka rajnë pushtet ta 7 vjetë. Problemet se keni disedua, po kam të ako që nuk kam marrën telefon, për halët e problemet e këti popullit që i keni zhjithju si Ora News, mos kujtoni se i ka marrë në anë të miraj, se ju e kemi dëmtua e ta në opinion. Edhe për këtë, tani në funin e ti, do të hasmerët me mënyrët syqë, se aje ka dhe si provoj se ka pas ku mësën nga babalarët e ti, po, ju kemi thënë vërtetën, po e vërteta është e hidhur për kryeministin e Shqipërisë, për kryetarin e bashkisë Tiranës. Qofshi ose media, ta bëni kërkesë për dalë protestë, unë si gjithaj e unë gadi. E vlerësojmë shumë. A marrë dhe i herë atje, ke ure njëzit, kur jo bëni ure i gjobë, ne si po bësovim sa emisioni i herën, ju e një emisioni shkëqishët. Falinderit. A ne po para të avrë tjera, më dhe mërë dhe se kjo, ta bëne i thire, ne e mi gati. E vlerësojmë shumë, zotri, falinderit. Po mediat, mos të dali në ka, madja dhe të shullëmojnë duke ndjerë lajmë, sekuestru Ora News-i nuk e di duke po si kur, po flitet për një televizion që mund tjetë dërt vetëmi që jep lajmë opozitare më mikë, se unë të hapë televizor tjetër niset, ja si e njës ditën, e Tirana me urimin, po që më duen mu këto gjëra komuniste më për i dhe. Duhet një televizion që të thoj një fjallë tjetër, unë e ndjek, nesër nuk do ndjek Ora News-i, do ndjek i tjetër që dhe në opozitë që nësi ka. Po gazetarët me njëri tjetrin edhe televizionet duhet t'jen qishin këto lajme, kotëm, këto gjëra. Ajo është diçka me një person, që nësi ka zotria t'i vetë, se si, po e di shumë njëm ku do shkaja punë, se në fund fare do dëmë shpërblem, si shumë dëmë shpërblem i tjetri, prapë do dëmë shpërblem dhe kjo se nuk e le me kaj që arrojët punë, se ti e të kush është në vërtet, edhe se ta i fuqishë më është, edhe qa drejta shka e qa gjëra shka bërë. Po, mediat e tjera, që jo vetëm nuk në mbështetën, po fillon edhe duke nxjerr lajme, a ishin një pjesë shumë që tregon që jemi një vend që kemi marru komplet. Nuk e në asnjë lloj shteti nuk besoj që të tisulet një media tjetër u mbyll e sekuestruan, ja, kë po çfarë po sekuestroni më vëlla? Kë po sekuestroni më zotri gazetarët, më që po punojnë, më që janë nderuar, që për ditë po na animojnë duke na dhënë informacione në gjitha të Covid. Unë emisionin ta gjëja lajme të puri dhe. Talit të vetë anë kukën e tyre, të ndjallë të vene. Asi televizor mos për krani me. Tër mediat janë kundra juve. Tër brela dorën, tër mediat e Shqipëris. Vedëm që rëmën juve që rëmën. Që rëmën, më pun të mbarë të rëmën klotë, me që këtë e tiri e gjithë shokve të shumë. Falemderit, falemderit, gjithë mjëzë. Na kini mbrapa. Një shantaj, një presion, një show televiziv. Kur ja u ben juve ata, që juve na tregoni rrugët e na dimoni për të zgjidhur gjitha ato probleme që ngre populli, vaj halli ne që këto shantazhe i kemi provuar nga përmbarusit, ne këto shantazhe i provojmë nga përmbarusit, ndërsa ju nga policia e shtetit e nga këta, se kur kishe filluar në një qatë kishte aty terrorizmi mathe dhe u rrethua e gjitha e turpi botës, show televizit, turpi botës, me gjitha ta, ne i provojmë nga përmbarusit, sepse ata vinë dhe na bëjnë shantaje, duke ekzekutuar vendime korruptive dhe duke na marrë lekët, ne dhe ato lekë pasaj i ndajnë së bashku. Kjo është e gjitha, Klodi. Asë një këshu funksionon këtu, absolutisht. E themi një fjalë popullore, popri thot që sa ka zanati, edhe ta i kanë fituar, i kanë mësuar gjitha zanati.